Një ikonë e gruas së fortë, kështu e përshkruajnë kolegët dhe të afërmit aktoren Mimika Luca. Shumë të talentuar, aktore brillante, e cila i ka qëmtuar me shumë dëshuri rolet e saj. Dyshim që ikje dhe figurave të tila të rëndisin të gjithë trashëgimin tonë. Në homazhe i dhanë lamtumirën figura të njohura të artit dhe kulturës, por edhe të politikës e medias. Ajo do të mbahet mend jo vetëm për rolet ku ka spikatur, por edhe për kontributin në formimin e brezave të rinj të kinematografisë. Nga Shkodra e Dukagjini kishin ardhur miq të familjes Luca. Ena disa përfaqësues të Dukagjinit, sepse vetë Nreka ishte nga zona e Pultit, e Planit, dhe automatikisht ne kishim një detyrim moral për nanën e tyre, e cila inshallah pushon paqë. Nora Malaj do ta mbaj mend gjithmonë si teta Mimika, për gjithçka që mësoi prej saj. Ardhja ime në jetë u shoqërua dhe me buzëqeshjen dhe me dashurinë e teta Mimikës dhe gjaxhin Drekës, se kështu i kam thirrur dhe kështu dua t'i thrasë dhe sot. Mimika Luca nuk do t'i mungoj vetëm familjes, por të gjithë shqiptarve. Nga brezi ynë, thot Bujar Kapexhiu, kanë mbetur shumë pak. Një njeri afërt jo vetëm i familjes, një njeri i afërt i shoqërisë, por me një njeri me të cilin ke punuar dhe ke dhën të gjithë pasionin dhe talentin në ekran dhe në teatr. Po kujtoj sa e sa të tjerë kanë hikur nga brezi ynë dhe po them, sa pak kemi mbetur. Mimika Luca u nda nga jeta në moshën 85 vjeçare, por pas la një botë të pasur kinematografike, ku janë gdhendur emri dhe imazhi i saj.